Parashikimi i ujeve për ditën e sotme. 11 më janar 2020. Dashi, mundohuni që të përkushtoheni më shumë në dashuri, të jeni më të ambër dhe më pak konfliktual. Në këtë mënyrë do të keni mundësi që të rikuperoni të rejni në humbur. Në sferën profesionale, bëni mirë që të mos bëni shumë gjëra një herësh. Demi, mundohuni që të jakushtoni këtë ditë gjërave që kanë vërtet rëndësi për ju. Do të ndiheni më të qetë dhe më pak të acaruar. Mundohuni që të kaloni mbrëmjen në shoqërinë e miqve. Binjakët, kjo periudhë është mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje. Do të ndiheni shumë entuziast dhe do të keni dëshirë të madhe për të rikthyer në lojë. Në punë do të keni një rikuperim të ndjeshëm. Gaforia, nëse keni ndonjë dyshim në dashuri, bëni mirë që ta zgjidhni brenda fundit të, fundi të muajit. Për sa i takon punës, reflektoni mirë para se të flisni. Projektet tuaja do të kenë mundësi të shumta suksesi. Luani, e shtuna do të jetë mjaft pozitive ku gjatë saj do të ndiheni më të fort në sajtë të ndikimit të hënës në shenjën tuaj. Venusi nuk do të jetë më i kundërt në shenjën tuaj, të reja të rëndësishme para shikojë në punë edhe pse lodhja do të jetë e tepërt. Virgjëresha, përfitoni gjatë kësaj fundjave për të bërë sjarime në dashuri, apo për të pasur një ullëthim romantik. Uje do të je në anën tuaj, por që nga e hëna mund të ketë ndë një ndryshim. Boni kujdes me shpenzimet. Peshorja, edhepse uje mund të sjedhe si ndë një ndryshim, por sa i takon punës, për gatitur që të përbalin me një situatë të mirë, por sa i takon që të biznesit, në dashuri do të ndihën i disi konfuzë. Akrepi, në dashuri situatat do të ecin mjaft mirë, por sërishtë hëna do të jetë në kundërshti. Mundohuni të bëni qartësi në jetën tuaj, pasi mund të lindin emocionet të bukura. Në pun, yje do të je në anën tuaj. Shigjetari, takimet janë mjaft të favorshme për ata që janë vetëm, ndaj mundohuni që të mos në bydheni në shtëpi, bëni kujdes me shpenzimet dhe mundohuni që të gjeni zgjidhje. Shumë shpet mund të ketë hyrje të rëndësishme. Bëj në dashuri hana do të ketë ndikim të kundërt, gjë që mund të ju shkaktoj në të një problem. Duhet të jeni më gjak të, të në pun ka ardhë momenti për të bërë zgjidhje interesante për saj të akon të ardhmes. Ujori, e shtuna do të jetë mjaftë të tensionuar dhe gjatë saj mund të këtë kundërshti ose keq kuptime edhe në familje. Mundohoni që të tregojeni të matur me fjalët, në pun duhet të rikuperojnë dhe e fundit peshit. mëngjesi do të njësë mjaft mirë, por situata mund të ndryshoj gjatë pas ditës. Kështu nëse duhet të sëqarojeni me dikë, bëjeni gjatë para ditës. Në pun mundohuni që t'i kapni mundësit fluturim thi. Pra kjo ishte horoskopi për ditën e sotme, ju orojmë një të shtunë të mbarë.